Këtë puzzle janë dhënë disa figura dhe kërkohet të zbulohet se cila prej tyre është jashtë rregullit. Rregulli lidhet me faktin e çiftimit të këtyre rrafëve të paraqitur. Kështu, me një rrotullim të rrethit A, mund të kalojmë tek rrethi që i takon shkronjësia. Në një mënyrë të ngjashme mund të bëjmë çiftimin e rrethit që i takon shkronjës B me rrethin që i takon shkronjës C. Çiftojmë rrethin C me atë që i takon shkronjës L, rrethin që i takon shkronjës D me atë që i takon shkronjës N. Mund të çiftojmë rrethët që i takojnë shkronjave F dhe I. Gjithashtu ata që ju takojnë shkronjave K dhe H, si dhe rrethët që ju takojnë shkronjave M dhe O. Pra, si që shihet, rrethi që i takon shkronjës G mbetet i paqiftuar, dhe do të thoshim që është kjo figurë e cila është jashtë rregullit.